a ki dëshirë me adaptu fëmi. Mas mirë që shkome marrë një burë se ka fëmi. A deni një ka burra se janë... nuk ka një mënyrë i ka vdi i gruja, ose nuk i ka i gruja, e unë jënë vetë me fëmi, unë e kisha po të qefë që shtu ma mirë me marrë një, ama me adoptu po, pse jo, se ka Kosovë shumë fëmi, ma mirë se më kanë vjetë shumë për ime që kjo pyti shumë e mirë është, më kanë vjetë më shumë TikTok për zonë, qysh ka në Amerikë kështu së kur ti, se i kanë me përkaluren, edhe se janë me barkë për zonë. Në për vitës këmë dashti shka më mjëllë mrena për vitë me barkë, se këmë thonë, unë e Zotin me lujtë së muna, edhe nuk du me lujtë Zotin, se atë njësa thëmi ka në Kosovë, se janë në hajmë, janë pa nanë, pa babë, edhe aty se vapën e kështë po matë madhen, me marrë një thëmi edhe me adhon jetë lumë tërë. Mirëmbrëma e dona. Mirëmbrëma. Çka bën nëse nxem burrin duke të tratu? Tratia për mua më e keqe, edhe ku jam kanë pezon big e kum tregu se tratia është për mua no go. Pale kum bëhet gabim me dhonë në rini, edhe nuk po them se unë tash gjithë cilën njëri më duket ka bë gabim me një vet. Edhe gjithë cilën njëri ama një burr se unë moshën teme me 37-38 vjet, si a fali. Më ka një burë që ka një rejnë 19 vjetë, aje 20 vjetë. Kisha besu, okej, jenë 2-3, edhe ndodhë kjo sen, kjo është gjë normale, se ndodhë, mërët me ndodhë. Ama, vjeqarët e mija, aje sen nuk dohet me ndodhë. Edhe unë besoj se, nuk di, pale e kisha falë. Ama, unë besoj se jëmë një person, se jëmë shumë i këthyshëm, edhe, ama unë besoj një burë se të ratoni herë, ka me të ratu gjithë monë.